Qa përpara i qenë mjaft mirë. Gavaza shën se çfarë hapësire ka Gavaza, kërkon Tomi Shehaj. Gavaza e mban Shehaj në pozicion Barreu, Diego Ditja! Super gol! Super gol e nis Gavazaj. Ka parë daljen e gabuar të portierit Goblet dhe dërgon topin në rjet. Emocione. I jashtëzakonshëm ai gol. E nis Gavazaj. Minuta 26, u heqim 1-0. Fantastic goli. Suksese Shqipëria jonë. Ne ti mbështesim Gjermosha. Kemi goditur atëherë kur duhej. Autori golit Tabashi. Minuta nuk kanë bërë dhe të strakoshës. Një të gabim që bën me italianët. Kur u goditën në momentin më të mirë, por shfrytëzuan momentin e mirë për të kaluar në avantazh. Shohim edhe një herë topi dhën nga Kabashi Gavazaj. Shmangu kundërshtarin dhe më pas kjo e majt. Fantastic goli. Jashtë zakonshëm edhe një tjetër. Ky është momenti. E merë në mes fush. Shmang kundërshtarin e parë. Shmang ver strat dhe majta. Nuk mund të përfundoj tjetër vetëm se në rjetë. Ja vlen të shihet dhe të rishihet ky gol. Miq, këtu janë emocionet që durojnë 19 vjeçarët tanë. U kërkoj njës Gavazaj, Enis Gavazaj, Shehaj, Sjela Berin, Amedi, nga Pristina, Shqipini, Amedi, sustot në qëndër, do të ditë jashtë. Nuk ka qenë më e mira